Horoskopi ditor, 26 nëndor, 2023. Dashi, kësaj dite do t'i pranoni dhe defekte tuaj a vetës tuaj dhe duke i se do t'bëni të pamundurën për të ndryshuar si alien, jo shumë të mirë t'i uajan. Nga krau tjetër, ju të dashuruari do t'jep një prioritet absolut jetës tuaj në qift dhe mardhënja me partnerin ka për të ishen e jashtë të zakonshme. Ju beqara do të ndjeni tërsisht të braktisur nga yjet, sepse nuk do mund që të realizohen as një nga takimet që keni ndërruar. Në punë do t'ju kërkohen disa gjëra me emergjencë nga krahu tjetër, pavarësisht ankthit dhe merakut do t'i mbaroni në kohë. Financat do të fillojnë dal nga dal të përmirësohen dhe do të keni mundësi të bëni investime afatgjata. Demi, nuk pritën të razire gjatë këse dite, kështu që do të ndjeni gjatë gjithë kohës të qetë. Për ju të dashëruarit, pritën vetë momente të qeta dhe pa probleme, do të bëni atë që ndjeni dhe nuk do të keni mos marveshen më të vogël. Ju beqarët do duhet jeni më të logikë me persona që do të takoni dhe nga anë atjetër duhet të të regojni serios. Binyakët, gjatë kësaj dite do të jeni më shumë të vendosur për të çuar gjërat deri në fund dhe asgjë nuk do të duket e pamundur. Për ju të dashuruarit, kjo sotmë do të jetë e qetë. Do të keni më tepër kohë për të kaluar me partnerin dhe do të diskutoni qetësisht me të për gjithçka ju beqarë du të kaloni momente të këndshme falë personave që keni patur në kohën tuaj dhe i keni njërë prej kohësh. Gafordja, i gjatë kësaj dite do t'jeni shumë kure shtarë për të parë dhe për të provuar gjyra të reja, nëse keni një lidhje duhet ambronja të me shdokusht. Nga krau tjetër mund të ketë personat të shumë që do të mundohen të uaprishin planet dhe harmonin. Ju beqare do t'jeni vetë se me mundësi të mira dhe me aventura kalimtare dhe asgjë më shumë se aqë, në pun do të ndodhi diçka e re e cila do t'i japi mundësi dhe më shumë besim tek vetja. Luani, shumë do të mundohen, por askush nuk do t'ja dalë të destabilizojë jetën gjatë kësaj dite. Për ju të dashuruarit nuk do të ketë asnjë lloj problemi. Në disa momente do të kujtoni dhe disa momente nga retrospektiva dhe e kaluara juaj dhe do të përhumbeni në to. Sa me fat që keni dikë si partneri juaj në krah, ju beqarët nuk do të kufizoni veten për asgjë. Virgjëresha Mundoni të mos i të regoni muskuj të nas një moment sot pasi keni patur probleme shumë serioze. Nëse keni një lidhje, dita e sot me do të filloj mirë për ju, por ka rezik që gjatë mes ditës të nisin disa debate të voglja lidhur me të ardhmen, kujdes me gjdo fjalë që thoni. Peshoria, Venusi do të dalë në mbështetjen e duhur për jetën tuaj dhe sot e i kulibri do të mbizot të rojnë në gjdo moment. Plutoni do të jetë planeti që do të ketë ndikimin më të madh për ju të dashuruarit. Ai do t'ju nxjisë që të përkujdeseni më tepër me partnerin, tja të ja shprehni ndjenjat e atij që po përgatisni dhe një surprizë mbresëlënse. Akrepi, nëse keni ëndërruar për ditë të lumtur, sot do të përjetoni çdo gjë. Urani do ta keni në krah në çdo moment. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia juaj me partnerin nuk do mund të jetë në periudhën më të mirë të mundshme. Her pas për të patur dhe probleme dhe mos marrëveshje të forta, të cilat do t'ju ndalin për të hedhur hapa më tej. Shigjetari. Gjatë kësaj dite duhet të përvishni mëngët dhe të bëni gjërat siç duhet. Mos dëgjoni lart e poshtë, por bëni siç dini vet. Për ju të dashuruarit do të kaloni momente romantike dhe të mbushura me lumturi. Pran partnerit do të ndiheni sikur ishit mbire. Britsiapi. Do të jeni pak sa më të përgjishëm gjatë kësaj dite, me gjitha të shpesh nuk i pranoni gëbimet që po bëni. Nëse keni një lidhje dhe friksojni pas të mitave dhe të doptat e partnerit tuaj, atër do të keni probleme. Duhet të kuptoni njëre mirë që askush nuk është perfekt dhe se keni ndjerë më te për lumë të rinë. Ujori Urani do të ngjendet pranë kësaj dite, megjithatë shumë momente që do të kaloni do të jenë me peripeci. Bëni durim sa më shumë. Nëse keni një lidhje marrëdhënie juaj me partnerin, do të jetë me intensitet që ka patur dikur Do më parë dhe mund të ketë qenë fillimi, por do ta ndiqni akoma dhe më shumë. Her pas here mund të vetë mërziteni. Dini se askush nuk e ka gjë gjithkohës një të lumtur. Shenja e 12 zodiakale, peshqit. Ëh, Gjatë kësaj dite do të vlerësojni mjaft mirë për karakterin tuaj shprehës, në mënyrë që mund të kaloni dhe sfidat më delikate. Nëse jeni në një lidhje dhe keni probleme me partnerin tuaj, mos bëni gabim të mbyllni sytë dhe veshët e të kaloni çdo gjë pasi nuk mundeni, kur të vazhdoni më qetë më andej. Ju beqarë do t'jeni të, të vendosur tani për vete me personi që përqeni dhe do t'arini qëllimin shumë shpejt.